Ish-ministri i jashtëm gjerman Frank-Walter Steinmeier u zgjodh presidenti Gjermanisë, raporton agjencia e lajmeve Deutsche Welle. Steinmeier do të marrë detyrën më 18 mars. Një asamble veçantë për 1260 antarësh zgjodhi kreun e shtetit të Republikës Federale Gjermane. Presidenti aktual Joachim Gauck vendosi të tërhiqej pas përfundimit të mandatit 5 vjeçar, duke dhënë si arsye moshën e tij të madhe 77 vjeçare. Edhe pse në garë ishin edhe 4 kandidatë të tjerë për këtë pozicion të rëndësishëm por simbolik, Steinmeier ishte kandidati kryesor për të fituar, pasi kishte mbështetje nga i gjithë spektri politik gjerman. Ai u mbështet si nga partia e vetë socialdemokrate, ashtu edhe nga kancelarja Angela Merkel dhe bloku i saj konservator që para zgjedhjeve.